vazhdojmë me lajme të tjera. Prezentohet i lekët nuk vinë më. Producenti dhe regjizori Leonard Bombaj bashkojnë në një orë personalitetet e shuar shqiptarët mërkatës Amerikës, gazetar ambasador aktivist komunitetit shkrimtarve për imtarës të dyës artë në prezentimin e projektit kushtuar për lumë kullës. Lej lekët nuk vinë më. Një film dërkomtar, shfaqja e sponsorizuar në New York, nga avokati Fatos Dervishi koordinuar nga Dritana Gjia, koordinator i medias në varfër dhe novator dhe kretari u gëshës për Amerikën ziti kureshën dhe interesin e tjitë për njëshme rrët projektit të veprës së shkuar nga plun kula i atë të vepr e ti. Një video për projektin e shfaqën nga producent e Leonard Bombaj u shfaqën ambasadorët e filmit si Robert Ndrenika, Viktor Zhusti, Bamir Topi, Bujar Laku, Agron Lakaj, Luis Akega, Leonard Bombaj, Klea Huta, Florian Pina, që shpegojnë detaj e jetën e plumb kudës në 30 vite në ty hor film. Gjatë monologët, parat pranish me regjizori Leonard Bombaj, në bashkëpunim me poetin e ndjerë Petri Truka, të regoj detaj e tja shakonshme dhe jetës së vështirë të mundinshme të plumb kudës, dhe vojqina umorit shkrimtarit për shënduar vuetjen në ardhë dhe dhimjen në të qeshura. E qeshura, e qarët, me nduar të thellë, është ka që pranë në vepër në plumë kudës, është vepër që s'jelë dhe kurajo për të gjithë ne, ta sot i pombaj. Skenari i filmit, bjetën e plumë kudës ta shmë gjendë në duart e Robert Natur me regjizori famshëm në Hollywood, i cili përshëndetit pranishmit dhe foli rrëdh flerave të vepër së plumë kudës e skenari të filmit, kërë vepra muzikore shqiptare, këngë të pavdekshme të shqegullit, gjallën shumë emocion si pelja muzikore shqiptare të gjithë pjesë marsit, era Makoi kula, vajza e plumë kulës, se këti me fort e veprave të ti, dhe të zohë rëfenja për të jetës komuniste nga Zëmblako. Si pas regjizorit Bombaj, Lej Lekët nuk vinë më, është një film dhe rëfimi pas të shqiptarë, që do rëfet në barë botës. Në video monitor në fund të takimit u shfaq mirë njoja për dhetja dhjetra patriotë që kanë bështetër financiarist filmin, bjetën e plumë kudës, por si do topi, Enri Qili, Besni Klulej, Fatos Cerenishti, Helidon Ruga, Fatos Tërvishi, Anila Beqaj, producenti Amerikanë Stephen Fisher, cilë ofroj 50% buqetit filmit të eksoj rëndësi në komunikimit dhe të regjimit të historisë së plumë kudës. Regjizori Leonard Bombaj në fund të takimit për i ftes dhe thirë të gjithë shqiptarve të Amerikës që të kontribojnë në projektin pasi bitë gjitha ashtë një film për Shqipërinë për falenderuar të gjithë pjesë marsi, Plum dhe Gjulieta Kula tërguar një fjalë për shëndet sa e mirë njësë lecuar nga Esmeralda Blaceri për të gjithë angazhuarit në filmin Lelekët nuk vinë më. Takimi u për nga ambasadori Suile Janina, ambasadori Virë Qikule, kina asti Bujara Limani që lacuan humorin vërën dhe vepër e Plum Kullës.